realisht unë mendoj që SPAK-u nuk është se do sjellë drejtësi në vend, pavarësisht që jam optimist për të vetmen arsye sepse po shoh pas 30 vjetësh në Shqipëri, po shoh personazhe të paprekshëm për hir të vërtetës që parakalojnë në dyrët e SPAK-ut. Dhe për një vend si Shqipëria, ku arroganca politike është në kufit ekstreme, është një detaj tepër i rëndësishëm për sa i përket ndërtimit të shtetit. Ne kemi personazhe politike që i bënin kashillëk drejtësisë shqiptare. Ose do thoja që drejtësia shqiptare ndjej krejtësisht inferiore ndaj politikës. Sot ne shohim një raport pothuajse të përmbysur. Po shohim klasën politike, kur i referohem klasës politike i referohem 3-4 emrave cilët prej 30 vitesh janë aktor vendimtar në politikën shqiptare, të cilët ndjehen shumë friksuar dhe kanë tentuar vazhdimisht që kur u votua drejtësia e re, por me formimin e prokurorisë posaçme për t'ia përdredhur, do thoya unë një term popullor, kërthizën kësaj drejtësie. Kanë bërë invazion të papar në media, në jetën intelektuale, madje shoh dhe tek nivele ish prokurorësh, ish gjykatës, të cilët i e sulmojnë këtë institucion. Dhe unë e shoh si qytetar në radhë parë, e shoh të pakonceptueshme, ku për herë ndoshta nuk kishte ndodhur që president, ish president, ish kryeministër, njëri që ka kontribuar me të mirat dhe me të këqijat e veta në jetën politike shqiptare, e shoh përballë kësaj porte. Dhe kjo është pak a shumë si, kam marrë dikur përdora një metaforë të Dantës, ku hyet në të komedinë hynore, ku hyet pak thim pas. Shpresoj të jetë e tillë. Me gjitha të tendenca për të manipuluar drejtësin, madje për të manipuluar dhe opinionin publik, si që tha dhe Zonja Braja më herët, tha, janë parë tendenca edhe në opinionin publik, por edhe me anë të ligjeve, për ta penguar atë sa mundën. Por unë mendoj që kjo drejtësi e re është projekt ndërkombëtar. Dhe afat gjatë. Por, cilët kanë kohë. Dakord.